Arden of France, jeni në shpinë tuaj, në të gjitha kuptimet e fjalës, ju që përdorni shumë mirë gjuhën tonë, që keni jetuar në vendin tonë, në këtë qytet, jeni gjithashtu këtu, sepse Franca ju do dhe vendin tuaj. Dhe kisha shumë dëshirë të prisja në Paris pas pritjes që më dhatë në tetorin e shkuar, gjatë vizitës së parë të një presidenti të Republikës Franceze në Shqipëri që prej pavarësisë së Shqipërisë në 1912. Këto dy vizita të kryqëzuar dhe dialogu që ne kemi me njëri tjetrin, dëshmojnë për dinamikën e jashtëzakonshme të marrëdhënieve ndërmjet Shqipërisë dhe Francës. Ju e dini se mund të keni besim tek vendosmëria ime për të intensifikuar dhe më shumë. Dua të përsëris angazhimin e Francës në favor të angazhimit evropian të Shqipërisë dhe më gjërë të lëvizjes që ne kemi për Ballkanin Perëndimor. Si që nënvizova para 6 muajve në Tiranë, këtu bëhet fjalë vetëm për të vepruar për bashkimin e Evropës, për ta bërë më të fortë, më sovrane në kontekstin e agresionit rus kundër Ukrainës, por gjithashtu përballë kërcënimeve dhe sfidave të përbashkëta. Është gjithashtu një premtim paqe për gjithë rajonin. Që përmbajtjes së konferencës së parë ndërqeveritare ndërmjet Bashkimit Evropian dhe Shqipërisë në Korrik 22, Shqipëria ka vazhduar rrugën e saj evropiane me vendosmëri. Ju mund të keni besim të mbështetja jonë për të shoqëruar në këtë rrugë me qëllim që negociata të ecin sa më shpejt. Dhe dua të them se jemi të impresionuar nga tërësia e reformave dhe kapacitetet për të avancuar. Të gjithë të vitet e fundit, të muajt e fundit në drejtimin tuaj. Dua të përshëndes gjithashtu zërin e veçantë dhe të fortë të Shqipërisë në rajon dhe në skenën ndërkombëtare. Kështu ndodhi gjatë dy viteve të fundit ku vendi juaj ka qenë në Këshillin e Sigurisë të Kombeve të Bashkuara. Së fundi ju pritet në Tiranë një samit rajonal në të cilin ftua dhe presidentin Zelenski për të forcuar edhe më shumë mbështetjen ndaj Ukrainës. Ky ishte një moment i rëndësishëm për unitetin e rajonit dhe mbështetjen ndaj presidentit Zelenski dhe popullit të tij. Në të gjitha çështjet rajonale është e nevojshëm normalizimi i marrëdhënieve ndërmjet Serbisë dhe Kosovës, ku zëri juaj është i çmuar. Shkëmbimet tona të sotme do të lejojnë të vazhdojmë në këtë rrugë dhe të bëjmë bilancin e kantiereve që kemi hapur së bashku për të forcuar partneritetin tonë të çmuar në të gjitha fushat. Këtë gjitha këto kantiere kanë avancuar dhe gëzohen për nënshkrimin pas pak të një marrëveshje ndërqeveritare që do të jap një impuls të ri bashkëpunimit tonë, veçanërisht në fushat kuq të menaxhimit të ujit, turizmit të qëndrueshëm dhe inovacionit. Kjo temë e fundit është në qendër të vizitës suaj, sepse sot pasdite ju do të shkoni në stacionin F për nisjen e një këshilli Francë-Shqipëri për inovacionin. Agjencia franceze e zhvillimit do vazhdojë të mbështesë Shqipërinë në reformat e saj ekonomike dhe tranzicionin energjetik dhe në shkrimin e një huaje për 120 milion huash për reformën mjedisore dhe një memorandum i bashkëpunimi me Ministrinë e Mjedisit do të lejojnë të kapërcejmë këto etapa dhe edhe më shumë se ato që kemi nisur para 6 muajve me sipërmarrësit që kishin ardhur atëherë me mua. Në Tiranë, kultura dhe arsimi janë në zëndër të shkëmbimeve tona, qoftë në Pallatin e Brigadave, rreth figurës së Kadares, apo në Kup Francë, kjo hapësirë që dëshirua t'i rezervoni Francës në piramidën. Gjithashtu gëzohem për shkëmbimet kulturore, intelektuale, humane ndërmjet dy vendeve. Të gjitha këto përbën një premtim të bukur për marrëdhëniet tona dy palëshe. Këto vitet e fundit kanë shkuar për te vizitave tona. Dhe revolucionet të thella, hapja e vendosur. Për të mbyllur fjalën time, dua të them se sa e admiroj rrugën që ka bërë vendi juaj për miqësinë, për ndjenjat shumë të thella evropiane, do të thoja ndoshta, në fakt shumë francezët, edhe më shumë se francezë, se evropian. Pra ne i shkushtojmë rëndësi kësaj.
dhe kjo është shumë e rëndësishme për ne, sepse jeni ju, jemi ne, marrëdhëniet janë të veçanta dhe kjo falë kësaj